Pas i shkëmbyen disa fjalë, policët nuk hezituan dhe shtrim për tokë. Bile futbolisti Liridon Leci qëndroi në burg 48 orë pasi në raportin e policisë thuhej se kishte sulmuar personin zyrtar. Megjithatë ai u lirua të martën, ndërsa për herë të parë tregoi se ai afyu policin në stadiumin Shahin Haxhi Islami në Pej. Më ka thonë, ma jap ID kartën. Thash, nuk kam ID kartën. ID karta ime, thash, është rrobat e mia të FC Prishtinës që më përfaqësojnë. Tha unë për këto të arrestoj, thash, jo, s'ki drejt me më arrestu. Kjo ka qenë e gjithë biseda që kam qenë me to, tha unë të arrestoj, thash, jo, edhe momenti jam që kam po edhe në kamera, ka qenë nuk ki drejt me më arrestu, edhe me këtë dorja kam bështu. Edhe më ka kop, nga të, ka shtri për toke, më kanë gjuhë 2-3 policë. A i thot se po të mos ishin gjerimet e televizionit Klan Kosova nuk do të lirohej pasi në raportin e tre policëve figurante se a i kishtë sulmuar. Pra ndajmet i parë pamjet si pas lecit, qasja ndajti ndryshoj në stacionin policor të Pejës. Të nesër mërë kam posë tjeli ndajmeje këtë ndryshe. Kanë orë 2-3 policë në qelin ku kam qenë une, në orën 8 më në gjesë, mi kanë orë qelis, janë dalë, më kanë thonë që i kemi po mediat, i kemi po gjitha ngjarjet. Kjo është një marri, kjo është një turp për policinë tonë, për rajonin tonë. Futbolisti i Prishtinës tash më thot se ka angazhuar një avokat për këtë çështje, megjithatë ende nuk ka vendosur çfarë të bëj, por ai ka një kërkesë. Unë nuk du, sepse kam respekt shumë për policinë, sepse ne në familje kemi anëtar të policisë dhe di se çfarë do të thotë me kon policë. Të paktën unë kërkoj një falje, du me kërku falje regjioni Pejës, policia, i njëjti policë, më kërku falje publikisht për ato që ka bërë, për ato që ka ndodhur, se ndoshta nuk i ka ditë rregullat, edhe ai. Sidoqë që tjetë Leci ndonë se është liruar nga stacioni policor në Pej, a i nuk do të mund të luaj për skuadrën e Prishtinës. Kjo pasi a i nuk do të ketë të drejt loje pasi Komisioni Disiplinori Federatës e Futbolit të Kosovës ka hapur rast ndajti për kartonin e kush dhe sjelljet jo sportive si dhe tejkalimin e kompetencave të lojtarit në raport me policinë e Kosovës. Pra ndaj thuhet se janë kërkuar raport e shtesë nga zyrtarët e ndeshës dhe personi për siguri skuadrës e besës na MG Koli në mënyrë që të merët vendimi për fundimtar.